Halil Shehu, drejtori shkollës në fshatin Planej, njofton se atje shirat e fundit kanë shkaktuar rrezik me jetën, sepse shtyllat elektrike tashmë plot 20 orë u bën që janë për tokë e që janë rrezik permanent për jetën e banorëve. Atje tashmë rreziku për jetën e fëmijëve, por edhe të rriturve është i madh. Kurse të jetës së qytetarëve tashmë ka edhe në lagjën Kurilla, atje ku shtyllat elektrike pas ngarkesës së madhe të lidhjeve, ata janë rrezik për të rrezuar dhe kështu për të rrezikuar jetën e qytetarëve të shumtë në këtë lagje, njoftojnë banorët e këtoshëm. Rreziku në shumë vende ka bërë që banorët të kenë kujdes, kurse shumë vendbanime janë edhe pa energji elektrike në këto ditë të ftohta.